Qytetarët e Bulqizës po përballen me ndërprerje të vazhdueshme të energjisë elektrike, ndërprerje të cilat kanë sjell edhe pasoja. Ata shprehnë se prej ditësh rryma elektrike po ndërpritet shpesh brenda ditës, por edhe gjatë natës, duke i udhëgur pajisjet elektroshtëpiake. Për shkak të kësaj situate, qytetarët janë ankuar pranë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Bulqizë, por këta të fundit ju kanë thënë se problemi nuk është tek ata, por tek nën stacioni. Si pas qytetarve, askush nuk mban përgjegjësi për pajisjet që u digjen, apo për mallrat e ndryshëm që u prishen teksa i mbajnë në frigorifer pa rrymë elektrike. Disa burime afër nën stacionit thonë se problemi është tek marrja e prodhimit të energjisë nga hecet private, pasi nuk mund të merret energjia pa u fikur sistemi, por kjo ngelet pa u konfirmuar. Qytetarët i bëjnë apel operatorit të sistemit të transmetimit që të ndërhy dhe ta zgjidh problemin, pasi po ju shkaktohet dëm i madh ekonomik në familje apo biznese. Ne kërkojmë ndihmë dobët. Kanë qenë të vinë me shkotje, herë një herë fikën tensioni edhe digjen. Që të kohët e fundit prarpa, për të shikot më shumë që të fikën, shpesh dritat. Pa e në gjithë të nga shpojë, nga në gjithë tensioni me shkotje. O, kemi pas probleme, njerë 10 minuta fajken, e na e në gjithë aparaturat, televizore, gjithë. Asë një përgjigje, vishë duhet me blejt reja. Të më faturat, i kemi pagu të rejuta, energji, me minuta. Njerë vjen, njerë fiket, digjen aparaturas, ma kush përgjigjësi. Jem dëmdu pajisjet, mu, kurën pas në lu, parat pa kosh, jenë djek tre frigorifera, lavatrice, asë një përgjigje për këtë punë. Në çdo vend botës ka rregullar, dhe një onë është pa rregullar. Lidje për një furbuge që ka bukët të pjek, furbuge, jo shpia, këtë furat dhe rrështë e funksionin. Nuk se mërë vesh, çdo 10 minuta, që defekt ishë kjo? Si mësë me je, kjo është ndërprerje me gjëllim. Bëjë lugari, 24 orë, për 10 minuta, i bje 3 orë në ditë. A nuk thotë se ka ndërprerje, po t'i pra 10 minuta. Po nuk është çuditshme. Unë e di, është e kuptueshme. Do të kursej energjinë të kaq. Jo s'ma përgjësia, ta ka shkruajtur në kontratë për energji për putjes më. Unë nuk e kuptoj, ta çdo 10 minuta i ikin natën, gjithë natën. Ta shumë e kuptoj, sepse e bon. Kur të popull, se kuptoj. Është pa diskutuar se që djeket do ketë më shumë, zë, sa ka fillu. Sa thonë jo, futën centralet e vogla, unë nuk e besoj. Është shkëputje me qëllë. Ndërko, problemet me nën stacionet elektrike janë konstatuar shpesh vitet e fundit për shkak edhe të futjes së prodhimit nga hidrocentralet e vegjël që janë ndërtuar thuajse në çdo fshatë.